السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Me emrin Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Në këtë mision me lejen Allahut të plot fuqishëm, do të flasim për dy profet më njëherë. Për Iliasin a.s. dhe për Eliesan a.s. Pse? Për të vetmen arsye se këto kanë ardhur tek Beni Israilit, njëri pas tjetrit. Kanë ardhur tek Hebrejt, më njëherë njëri pas tjetrit. Dhe thuhet se kanë qenë të afërm me njëri tjetrin. Eliesaja që ka ardhur më pas, e ka pasur dhe më thënë Iliasin, djalin e gjagjaj të vetë. Kështu thuhet, kurse disa të tjerë nuk janë të këti mendimi, por ato kanë pasuar dhe më thënë njëri tjetrin. Iliasi edhe ky, si profetët e tjerë, ishte i zjedhur nga Allahu Gjelle Gjelalu për të shkuar si profet në popullin e ti për të tërhequr vëmendjen për gabimet që kishte populli i vet. Ndryshe nga popujt e tjerë, Beni Israilit e dinin se Zoti është krijuesi, e dinin se Zoti është furnizuesi, e dinin se Zoti është ai i cili dërgoi profetët më përpara, e dinin se Allahu Xhele Xhelalu dërgoi Musain përpara tyre, tek gjyshi stërgjyshit e tyre, dhe çfarë ndodhi? Mirë, ata u larguan nga rruga e Zotit në përmjet mëkateve të ndryshme, në përmjet mos batimit të librit hynor që ishte të urati. Qëfar libri i zbriti Allahu i madhërishëm Musajt a.s.? Zbriti të uratin. Atër e të urati ishte ligji, shëriati dhe feja që Zotit zjodhi për Beni Israilet. Po pse Beni Israilet filluan të mos shkonin në urdhrat, mos të zbatonin urdhrat dhe të largoshin nga urdhrat e Allahut Xhelle Xhelalu në Torat, në atë libër të bekuar, në atë libër të zbritur, enkas për Beni Israilet, të cilën Allahu i madhërisëm ja zbriti, domethënë Musait alayhi salam, sepse gjithmonë njerëzit devijojnë nga rruga e vërtetë. Andaj dhe Iliasi u dërgua tek populli i vet, një pjesë e Beni Israilve që jetonte në qytetin Ba'lebak. Ba'lebeku është në Libanin e sotëm, shumë afër, në kufi me fjalë shumë afër me Sirin. Ata adhuronin një idhull që quhej Ba'l. E ka përmendur Allahu Xhelle Xhelalu në Kur'anin famëlar ku thotë: "E tad'una Ba'lan wa tadharuna ahsana al-khaliqin." Ju shkoni dhe i luteni këtij idhulli, shbëni idhujtari, largoni nga Zoti dhe adhuroni domethënë idhullin me emrin Baal, edhe braktisni atë që është krijuesi më i mirë, pra Allahun e madhërisëm, por kjo nuk është logjike. Të njëjtën gjë e kishte bërë Ibrahimi alayhis salam më parë, me të njëjtën metodë dhe me të njëjtin argument. Si po adhuroni ato idhuj që ju i keni përgatitur me duart e tua? Si po adhuroni ato idhuj që ju i keni përgatitur dhe i keni bërë me duart tuaja? Veti keni përgatitur, veti keni mbaruar dhe në fund fare i adhuroni. Ndërkohë nuk adhuroni atë që ju krijoi Allahun e madhërisëm. Ata përgënjeshtruan. Ai u mundua përsëri, ata domethën përsëri nuk donin ta dëgjonin, donin ta largonin, derisa mundimet kundër këtij profeti të mirë arritën deri aty sa donin ta përzenin, madje disa prej tyre donin dhe ta vrisnin. Donin të mbysnin fare. Ai u largua nga populli i vet, nga frika. Imaginoni një profet i cili është dërguar tek një popull, i njihnin të gjithë, në mesin ati populli, dhe të ketë frik nga populli i vet dhe të largohet, të ishin nga zulumet, nga padrecit, nga mizorit që u bënin popujt e ndryshme profetve të tyre, sidomos Beni Israilet. Beni Israilet është një popull që Zoti ka quar më shumë profet tek ata se sa tek popujt e tjerë. Pse? Se vazhdimisht devijonin, vazhdimisht largoshin, vazhdimisht nuk donin të zbatonin urdhat e Zotit, dhe nuk donin të këndonin, dhe as të lexonin, dhe as të mësonin, dhe as të përfitonin nga libri hynor që Zoti u kishte zbritur, të uratin. Madje shumë për tyre, shkuan
dhe në adhurim, dhe më thonë, disa për beni Israilve, largoshin nga rruga e Zotit. Në përmjet, dhe më thonë, dëshirave dhe pasioneve që kishin, nuk i zbatonin urdhët Allahu Xhele Xhelalu në Taurat. Por kishë dhe për e tyre që shkonin në adhurimin e idhujve, edhe një pjesë e beni Israilve shkoi deri në adhurimin e kujt? E Balit, e një idhulli që vetë kishin bërë, domethënë, imagjinoni, libri i Zotit ekzistonte. Urdhrat e Musait, mësimet e Musait dhe profetëve të beni Israilit ekzistonin akoma dhe ata adhuronin idhujt me pa të drejtë. Atëherë çfarë ndodhi? Ai vazhdimisht i ftoi për në rrugën e vërtetë. Ata nuk e pranuan. E përgënjështruan, i folën keq, e ofenduan, e shajtën, i bën lloj mundimesh, në fund fare doni dhe ta mbysnin. Doni dhe ta vrisnin, u detyrua Iliasi alayhi salam të largohej, të fshihej nga populli vet. Thuhet se mbreti fillimisht e kishte pranuar. E kishte pranuar besimin e vërtet. Mirë po, më vonë ai nuk mund ta shfaqte dot. Pse? Se populli vet ishte domethënë i tillë që nuk pranonte këtë lloj besimi dhe i mos të humbte mbretërinë e tij, mos të humbte prestigjin që kishte fituar, mos të humbte autoritetin që gëzonte tek populli i vet, arriti ta fshehë përsëri besimin dhe u bë njësoj sikur pjesëtarët e tjerë, sikur njerëzit e tjerë, sikur i gjithë populli domethënë që të cilët nuk besonin. Mirë po pritej dënimi i Allahut Xhele Xhelalu që të përzesh një profet nga populli. Atëherë ti do të presësh dhe dënimin e Zotit. 3 vjet rresht shiu nuk binte. Zoti ndaloi shiun tek populli i Iliasit alayhi salam. Kur e pan ata që nuk po binte shi, mos rënia e shiut çfarë bën? Bimët nuk mbin. Pemët nuk japin fryte. Nuk ishte më, domethënë ushqime të bollshme si më parë. Këtë lloj ngushtice, këtë lloj problemi ekonomik, ata filluan ta përjetonin, filluan ta vuanin domethënë në jetën e tyre, andaj erdhi një lloj ndërgjegjësimi, një lloj vetdijesimi dhe e kërkuan ku është Iliasi, ta kërkojmë ku është Iliasi, jo për ta mbytur. Tani ata filluan të pendohen, kështu në pamje të parë, por që ti kërkonin Iliasit, ti lutej Allahut Xhelle Xhelalu, ti lëshon të shi. Iliasi u tha: "E nëse Zoti im dhe Zoti juaj do t'i lëshoj shi nga qelli, a do të besoni pastaj të Allahu i madhërishëm?" Ata çfarë than? Do të besojmë. Mjafton që Zoti të na bëj shiun, mjafton që Zoti të na bije, domethën bereqetin, mjafton që Zoti të na çojë rahmetin, të na çojë mëshirën e tij dhe ne patjetër që do të besojmë. A është e mundur që Zoti të na çojë begati dhe mirësi dhe ne të tregomi mosminjos, dhe ne të tregomi arrogant, dhe ne të tregomi mendje madh? Jo, kjo nuk është logjike. Nuk është arsyeshme. Atëherë Iliasi alayhi salam i lutet Allahut xhalle xhelalu: "O Zot, lësho shi mbi popullin tim. Lësho mëshirë për popullin tim. Lësho begati dhe mirësi për popullin tim." Shiura. Bimët me fjalë fillun të mbinin. Pemët fillun të japin frytet e veta. Ushimi u shtua. Fillon, domethënë, të kthehe jeta, të normalizojë ashtu sikur ishte më përpara. Çfarë ndodhi? A mendoni ju se ata fillon të besonin ashtu si kur i kishte udhëzuar dhe ashtu si kur i kishte folur Iliasi alayhi salam? E shtuan për gënjështrimin, e çuditshme. Allahu i madhërishëm të jep mirësi, ti bësh akoma më arrogant, akoma më mendje madh, nuk e falenderon Zotin dhe për rjedhoi nuk e madhëron dhe nuk e adhuron Zotin. Adhuronin idhujt, adhuronin Balin, adhuronin me fjalë krijesa dhe jo krijusin. Jo Allahun, subhanahu wa ta'ala. Atëherë, Iliasi u mërzit, i humbi shpresat. Nuk ju lutë Allahut Xhelle Xhelalu që Zoti ti dënoj, por thjesht ju lutë Zotit: "O Zot, më largo nga populli zullumqar. Më largo nga populli mos mirënjohës. Më largo nga ky popull që s'don të besoj. Më largo nga një popull i cili nuk don të falenderoj, nga ky popull që don të shkojë në idhujtari dhe nuk don të adhuroj." Allahu i madhërisëm ja pranoi lutjen, e largoi Iliasin nga populli i vet, Iliasin nga dëshpërimi, nga mërzitja, i iku dëshira për ushqim. I iku dëshira për pije.
nuk jeton të më si njerëzit e tjerë, u bë njësoj si melekët, të cilët nuk hanin, nuk pinin, nuk rinin në mesin e njerëzve, nuk jetonin në mesin e njerëzve, dhe ashtu vazhdon Iljasi alayhi salam, deri sa vjen meleku i vdekes dhe ja merr shpirtin. E çuditshme, një profet i mirë, një profet i madh, mundohet me poplin e ti, mundohet aj shumë që ata të shkojnë në rrugën e vërtet, dhe nuk ishte një pasues të vetëm. Neve në kalemru pejgamberi Muhammed sallallahu aleyhi vesellem që do të vi në profet të ndryshëm në ditën e gjykimit, dhe shumë për e tyre do të kenë pasues, disa do të kenë shumë pak, disa do të kenë tre, disa do të kenë dy pasues, njëri mund të ketë vetëm një pasues që e ka dëgjuar urdhrin e ti dhe e ka zbatuar dhe e ka besuar Allahu Xhelle Xhelalu, por do të kedhe nga ta që s'kan pasues fare. Kjo do të thotë se ata nuk ka qenë të sinqert, ata s'kan qenë devotshëm, a kanë qenë të devotshëm profetët? A kanë qenë të sinqert profetët? A e kanë zbatuar urdhrin e Zotit dhe e kanë bërë detyren si thirrsa dhe profet në popujt e tyre? Mirë po, udhëzimi nuk është në dorë të profetëve. Profeti mundohet të japë udhëzimin dhe mesajin Allahu Xhelle Xhelalu, për është dëshira e njëriut ajo që e pranon udhëzimin ose nuk e pranon. Në rastin ton konkret, Iljasi alayhi salam u dëshpërua aj shumë sa i lutë Zotit të largohet nga popli i vetë dhe nuk kishte çështjen ta dënonte Zoti apo jo popullin e tij. Thjesht donte të largonte, të largohej nga populli zullumqar derisa Iljasi alayhi salam vdes. Çfarë ndodh me popullin e vet? Allahu i madhërisëm nuk e dënoi popullin e Iljasit ashtu sikur dënoi popujt e tjerë, kur të lëshonte shi, të lëshonte erë, të lëshonte furtun, të sillte domethënë stuhi të ndryshme dhe t'i shfaroste krejt si popull. Jo, erdhi një lloj tjetër dënimi. A e dini se çfarë është? Dërgoj një ushtri armike që sulmoi popullin e vet, e vrau, kjo ushtri vrau mbretin, vrau mbretëreshën, i mbytën edhe mbretin dhe mbretëreshën, dhe shpartalluan të gjithë popullin e vet, dhe zuan vendin e tyre, dhe domethën i dëbuan nga vendi i tyre, Allahu i madhërisëm i dënoi me këtë lloj forme. Nëse nuk të vjen dënimi nga qielli, mund të vi dënimi nga brenda tokës, mund të vi dënimi nga tërmetet, mund të vi dënimi nga stuhit, mund të vi dënimi nga lloje të ndryshme, por në rastin ton, në historinë e Iljasit alayhi salam, dënimi erdhi në formën e një armiku të jashtëm, i cili erdhi, i shpartalloi, i pushtoi ato vende, e vran dhe mbretin, e vran dhe mbretëreshën dhe kështu mbaroi cikli i popullit të Iljasit alayhi salam. Çfarë ndodhi me Beni Israilët? Ata ishin të shpërndar në botë. Këtu Allahu i madhërisëm dërgon një profet tjetër. Ai ishte profeti Eljesa. Ne përmendëm në fillim të emisionit që Eljesaja ishte djali i xhaxhait të kujt? Të Iljasit alayhis salam. Dhe këto pasuan njëri tjetrit. Mënyrë pas vdekjes së Iljasit, Allahu i madhërisëm çon si profet Eljesan. Thuhet se këta ishin fshehur që të dy nga populli i vet. Ky është një mendim, por faktikisht shumë prej ulemave dhe historia tregon se Eljesaja është dërguar më një herë pas vdekjes së Iljasit alayhi salam. U dërgua tek kush? Tek Beni Israilët. Me cilat udhëzime? Me udhëzime të Allahut xhelle xhelalu, njësoj sikur ishte populli i, domethënë i profeti përpara ti, që Iljasi alayhi salam. I ftoi në rrugën e Zotit. Nuk e dëgjuan. I ftoi në adhurimin e Zotit të vetëm. Nuk e dëgjuan. I ftoi të ndiqnin urdhrat e Zotit në Torat. Nuk e dëgjuan. Jo vetëm kaq, por njësoj si Iljasi alayhis salam e përgënjështruan, e fyen, e nënçmuan, e shajton, madje donin ta dëbonin dhe donin edhe këtë ta mbysnin. Është e çuditshme. Një profet mas profeti, vjen me urdhat hynor, vjen me të njëjtin mesazh, vjen me të njëjtat domethënë metodë nga Allahu i madhërisëm dhe njerëzit nuk duan ta besojnë. Pse nuk duan të besojnë njerëzit profetët në rrugën e drejtë? A e dini pse? Janë të pushtuar nga sëmundjet e zemrës. Janë të pushtuar nga
dëshira dhe pasionet e ndryshme. Thot, unë jam duke përjetuar dëshirat më të mira dhe pasionet më të mira. E pse duhet të shkoj në adhurimin e një Zotit të vetëm? E pse duhet t'i lerë unë t'i braktis interesat e mia në jetën e kësaj bote? Sepse po vjen një profet dhe po nafton në rrugën e Zotit. Atëherë, përgënjështroje këtë profet, largoje këtë profet, dëboje këtë profet, mos e dëgjoni dhe mundësisht, domethënë, edhe mund ta mbysni fare. E rëndësishme është që ne të vazhdojmë rrugën tonë, të vazhdojmë rrugën e mirësive, në harame dhe në gjëra të ndaluara, sepse mendonin se kjo ishte e mira, ndërkohë u larguan nga rruga Allahu subhanahu wa ta'ala. Mas vdekjes së Iljasit, se edhe Iljasi, domethënë, do të vdisë një ditë, erdhi thamë neve Eljesaja. Por edhe Eljesajës do të vazhdonte gjatë, edhe ky do të vdiste. Dy profet, njëri pas tjetrit, u dërguan tek Beni Israilet dhe nuk u dëgjuan nga populli i tyre. Që të dy vdiqën. Njëri pas tjetrit. Çfarë ndodhi me atë popull? A e dini se filluan të vinin te ky popull profetë një pas njëshëm dhe ata vetëm se i luftonin, madje arritën deri aty? Sa mas vdekjes së Eljesas, profetë të ndryshëm që kanë ardhur tek Beni Israilet, ata i kanë mbytur. Subhanallah, një profet, një i dërguar nga Allahu i Madhërisëm që të jap këshilla të mira, të çojë në rrugën e drejtë dhe të meritojë që ata të mbyten, të meritojë që ata të vriten, të meritojnë që ata të dënohen, të meritojnë që ata të përjetojnë tmerre të ndryshme dhe masakra të ndryshme. Është e çuditshme që Beni Israilet kanë vrarë aq shumë profet sa askush prej popujve të tjerë nuk e ka bërë këtë punë. Deri sa Allahu i Madhërisëm çon si profet tek Beni Israilet profetin Samuel. A keni dëgjuar më parë këtë profet? Atëherë profeti Samuel ishte një prej profetëve të Beni Israilve që elhamdulillah shpëtoi nga mbytja dhe vrasja. Dhe pikrisht këtu fillon një cikël tjetër në historinë e Beni Israilve, fillon cikli i mbretërve dhe i luftrave dhe i bashkimit të Beni Israilve dhe fuqizimit të tyre në aspektin ushtarak, futin e tyre në Palestinë, në skendel Davudi alayhiselam, mas vdekjes së Davudit në skendel Sulejmani alayhiselam, ndodhi ngjarje dhe histori të cilëve ne do t'i shpjegojmë në emisionet që do vinë me lejen Allahut subhanahu wa ta'ala. Rëndësishme është që nga historia e Iljasit dhe Eljesas të kuptojmë të paktë një thelb të vetëm. Mundohu të ftosh në rrugën e Zotit, edhe nëse njerëzit nuk të dëgjojnë, edhe nëse njerëzit nuk të pasojnë, edhe nëse njerëzit nuk duan të kuptojnë, rëndësishme është ti të kryesh detyrën, pasaj udhëzimi është në dorën e Allahu Xhelle Xhelalu. Kush meriton të udhëzohet, Zoti do ta udhëzoj. Kush meriton të dënohet, Allahu do ta dënoj. E lusim Allahun e Madhërisëm të na ruaj besimin ton dhe të vdesim si musliman. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Oh,